Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në ekranin e Report TV, ku ditën e sotme redaksia e emisionit Pa Gjurmë do sjellë një histori të dhimbshme nga qyteti i Korçës. Do të flasim për historinë e një zonje të ndjer, e cila është larguar nga kjo jetë në moshën 41 vjeçare dhe quhet Majlinda Zenuni, dhe regjia më njëherë më prezantoi me foton e të ndjerës, nëna e 3 fëmijëve, e cila nga një sëmundje e rëndë, kancer, u diagnostikua, u largua nga kjo jetë në vitin 2004, ku ishte vetëm 41 vjeç dhe kanë kaluar plot 21 vite. Ajo la pas 3 fëmijë, por iku me një peng të madh, pasi vajza, ajo që e bëri për herë të parë nën, dashamirja, kishte ardhur nga martesa e parë. Kjo nën ishte divorcuar nga bashorti i parë nga qyteti i Beratit dhe kishte vazhduar jetën e saj në qytetin e Korçës, duke u rimartuar dhe duke sjellë në jetë 2 djemë të tjerë. Por fatkeqësisht, martesa e dytë, marrëdhëniet me partnerin nuk ishin fort të mira dhe ky i fundit nuk e dëshironte vajzën që e kishte sjellë nga martesa e parë. Kjo nën u detyruar që t'ia jepte të vllait të saj që jetonte në atë kohë në Greqi, por fatkeqësisht, largimi nga shtëpia, duke ja besuar të vllait, ajo nën humbi kontaktet me të bien. Ajo përfundoi në shtëpinë jetimore në Selanik, në qytetin e Greqisë, u largua nga kjo jetë, e theksoi në moshën 41 vjeçare me plagën e madhe për dashamirën. Por 2 fëmijët e tjerë që lan pas, të cilët e përjetuan humbjen e nënës, padyshim, por sot vazhdojnë të përjetojnë edhe humbjen e motrës së tyre. Njëri prej fëmijëve të ndjerës Majlinda Zenuni, Robert Zenuni, i cili është 33 vjeç, ka ardhur në studion e emisionit Pa Gjurmë për të kërkuar motrën e tij dashamiren. Ai ndodhet me mua dhe menjëherë dua ta përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. I dashur dashamir, të të rrita dashamir në emër të motrës, të kërkoj ndjes, i bëj këto gabime, shpesh në transmetim. I dashur Robert, sa vite u bëj që, sa kohë gjatë u bëj që, le të themi, ti nuk e kontakte me motrën tënde me dashamirën? Para 6-7 viteve kam qenë prezent domethënë në Greqi, edhe i kam ndikur dokumentat vetëm për këtë arsye. Por që me motrën, sa vite ke që nuk e shikon, le të themi? Janë shumë vite. Shumë vite. Që në moshën rreth 7 vite, di që mund të jetë larguar ajo, ne s'kemi pasur më zënja kam dëgjuar nga telefoni, po për të folur, për të parë nuk... Dhe ajo telefonate fundit, kur u realizua, sa vjeç ka qenë? Telefonate fundit ka qenë, kur mamaja ishte domethënë afër fundit. Rreth viti 2004, se në atë vit ka ndruar jetën e juaj. Fillimi domethënë 2004, nuk e mbaj më të mirë, edhe ajo ka qenë telefonate e fundit. Pra ka kaluar plot 21 vite që ti nuk ke asnjë informacion për motrën tënde. Por ajo telefonate fundi që u realizua me motrën, ajo ndodhesh në jetimore? Ajo, po, në jetimore ishte. Në qytetin e Selanikut? Në qytetin e Selanikut, po duhet të vinte një pistar i familjes që ta konte, po mundësit nuk ishin, kushtet ishin të vegjël në atë kohë, nëna e sëmur e kuptueshme. Edhe nuk ishte mundësia që... Por ti ka ardhur sot në studion e emisionit Pa Gjurmë për ta rrëfyer këtë histori dhe me shpresën se do e gjesh motrën tënde dashamire, e cila mbante mbiemrin Zenuni të familjes. Jo, e kishte të babait të saj. Si e ka patur mbiemrin? Osmani. Që ta jemi të saktë. Pra dashamira Osmani, e cila mbante mbiemrin e babait të saj, vllai i saj sot që ka 21 vite që nuk i ka dëgjuar zërin, kërkon ta gjej, por do na tregoj edhe historinë e dhimbshme të motrës së tij, të nënës së tij, se si dashamirja një 7 vjeçare përfundoi në një jetimore në qytetin e Selanikut. Por unë fillimisht dua të prezantoj një material, një kronikë që gazetare ime Klaudia ka përgatitur për historinë e Robert Zenunit, më saktë për motrën e tij, dhe rikthehemi në studio. Një histori e trisht që përshkon kufi, vite dhe zemra të thyera, në qendër të saj, një nën e cila u largua nga kjo jetë me një peng të vetëm, të takonte edhe një herë vajzën e saj të ndarë që në fëmijërinë, burri i dytë nuk e pranoi vajzën e partneres së tij, konfliktet dhe tensionet brenda familjes e detyruan nënën të merrte një vendim të dhimbshëm. Vajzën e vogël, dashmiren, ja dorëzoi vllait, me shpresën se ai do të kujdesej për të në Greqi, ku ai jetonte. Në atë kohë, e vogla ishte vetëm 8 vjeçe, kufiri u kalua ilegalisht dhe rrjedha e jetës ndryshoi përgjithmonë, por tragjedia nuk përfundoi aty. Pasi Daja u riadhësuar nga policia greke, vajza përfundoi nën kujdesin e shërbimit social në Selanik. Aty filloi edhe humbja e gjurmëve.
Djali të ndjerës, sot 33 vjeç, rrëfen se nëna e tij ka jetuar gjithë jetën me mallin e vajzës, por pas vdekjes së saj, edhe ajo lidhje vet në u ndërpre, motra u zhduk sërisht. I vogël atëherë, sot një burr i rritur, ai mban ende amanetin e nënës së tij, të takoj motrën, ta rikthej pjesën e familjes që u shkëput pa faj. Në kërkim të së motrës, Robert Zenuni vjen sot në pajgjurmë me një mesazh të vetëm: dua të çoj deri në fund amanetin e nënës, dua të gjej motrën time. Një histori dhimbje, por që shpresa pavarësisht viteve nuk shuhet kurrë. Kjo është historia që ne do të trajtojmë ditën e sotme në studion e emisionit Pa Gjurmë. Do të jemi në kërkim të Dashamire Osmanit, një 38 vjeçare e cila që në moshën 17 vjeç u largua nga gjiri nënës së saj për shumë arsye dhe përfundoi në një jetimore në shtetin grek dhe konkretisht në qytetin e Selanikut. Vllai i saj, 33 vjeç, Robert Zenuni, është me mua në studio për ta rrëfyer këtë histori. I dashur Robert, ti ke qenë i vogël dhe sigurisht kur je i vogël shumë gjëra nuk i kupton. Por kur i rritur, besoj i ke mësuar historinë me detaje. Shumë, sepse mamaja para se të ndronte jetë, më ka shpjeguar shumë gjëra. Po edhe më shumë se ç'duhesh ajo, po më ka shpjeguar disa, edhe unë sot ta ka lënë amanet. Ma ka lënë amanet pikën e fundit, domethënë që kishte vetëm syt në ajo. Tha se unë e kam shpën vetë në spital e se kam parë më. Edhe më tha, çfarë do të bësh ta, ata e ke motor, tha mos e hit poshtë. Është motra tënde, tha, duhet të bësh mos, tha, të takohesh me ata, të ta kesh krah, të ketë krah. Dhe është përdimshme një nën që është duke dhënë shpirt, të lërë amanet për fëmijën e vet, djalit. Dhe këta amanet uroj ta çosh deri në fund dhe të realizohet ajo dëshirë, uroj me zemër. Edhe në Greqi që kam mbajtur kam. Robert, e nisim historinë me para shumë viteve, vitin 2000, le të themi, nuk e sigurt vitin kur motra ka ikur, por kujtohet që ka qenë viti 2000, 4 vite para se të vdiste nëna. Çfarë ndodhi në familjen tuaj? Pse nëna, le të themi, u detyrua që vajzën e saj nga martesa e parë t'ja jepte të vllajt? Shiko, kushtet të thash ishin jo të mira. Edhe në një test që bënim në aty nuk ishte normale, po kur mamaja kishte martesë të dytë të thash, edhe po, me babain tuaj. Me babain to. Dashamira është ardhur nga martesa e parë në tuaj. Po, do silleshin grindjet, do kishte mos marrëveshje në shtëpi. Dhe mamaja nuk deshte që të vazhdoni këto grindje, deshte të mante familjen e dytë që kishte, burrin që kishte. Le të themi që babai juaj nuk ishte dakord që motra juaj të rritej me ju. Të themi që nuk ishte dakord, nuk e thendo, sepse unë nuk kam qenë i vogël, edhe nuk e di. Po me të thenat e mamas, unë po i them. Siç më ka thënë mamaja që Robert, kjo historik, se edhe unë ja kam bërë këtë pyetje, pse ti e ke lejuar veten që ta shpish motrën tonë aty? Sepse këtu nuk ishin kushtet, shere kisha në shtëpi. Me bashkëshortin, e vjera ka patur. Po. Dua ta ishin cupën. Më merë daja, tha, në telefon, tha, më thot, tha që do vinë në kohë do iki për në Greqi. Po, i tha, do t'jap edhe vajzën, tha, të ma mbashande, tha. Që t'arriste daja. Që t'arriste daja. Po, i tha, në rregull. Në ato kushte, nëna juaj mendoj që vajzën t'a largonte, por t'a çonte në një dorë të sigurt tek i vllai, që ai të kujdesej për rritjen e saj. E qartë, por e kujton atë moment kur motra është larguar? Ke qenë shumë i vogël. E kujtoj, shumë pak, sepse... E si e ndërmend imazhin e saj? Imazhin e saj si dhe kur ka qenë, kemi qenë bashkë, në gjitur në për shumë të vegjël, edhe mirë të bukën shumë në dorë edhe ikte, i shfryja unë dhe ikte. Se rinte me një shoqen time, dhe lose shumë edhe të shumë shpeto brenda e të shumë se do të raj. Po në shaj vogël për vete. E qartë. Në shaj vogël për vete. Më kujtojnë disa... Fragmente, fotografi që janë regjistruar në memorien tuaj dhe vështirë të harrohen. Jo shumë. Më kujtojnë disa. Edhe mamaja u detyrua pasaj që ta dërgonte për një jetë më të mirë. Por, dua të pyes, daja juaj ka udhëtuar në këmbë? Më kem, po. Dhe vajza, motra juaj e vogël, ka bërë ditë e net në këmbë për të arritur në Greqi? Po, 3 ditë rrugë, vetëm më kem. Bashkë me familjen e dajës, 3 ditë rrugë më kem. Kanë në vajtur aty, mbas, nuk e mbaj më mirë, mbas sa muaj shu i kanë zenë.
Ata mbritën shëndosh e mirë në Selanik. Dhe dua të më tregosh historinë që nëna të ka treguar përpara se të largohesh nga kjo jetë. Ata mbritën në Selanik, daja juaj me familjen e tij dhe motrën tuaj. Mbesën që ai e kishte marrë, le të themi, ta rriste dhe të kujdestej për të. Ata ju telefonuan, e telefonuan nënën tuaj. Mamaja fliste shumë rregullisht, fliste edhe me dajon, edhe me vajzën fliste. Po siç na kanë thënë që daja, si dilte vetë në punë, nxirte edhe vajzat, shisnin kartopiceta. Kartomanda i thoshin në Greqi. Kjo është e dënueshme, një fëmijë Nuk shpuna se nxirte vetëm atë, nxirte edhe vetë, dilte edhe bashkë me fëmijët e vetë. E në familje, se nuk kishte, po pa karta nuk të mirte do të njëri janë. Por edhe nëse do kishte karta, letra daja juaj, pa dyshim kur policia arrin të identifikojë që kujdestari, që në këtë rast ai nuk ishte kujdestar ligjor, nuk njifesh që ishte kujdestar ligjor, nxjerr fëmijët për të punuar, quhet shfrytëzim. Por ju po tregoni sinqert dhe po e tregoni historinë siç ka ndodhur. Pra daja nxirrte fëmijët e vet, edhe motrën tuaj në rrugët e Selanikut të shisnin kartat. Që të jetonin, të mbijetonin. Edhe në një moment i ka policia. Pas sa kosh nga mbrojtja? Pas 3-4 muajsh apo 5 muajsh një këtil i ka policia. Po. I ka policia dajon edhe familjen e dajo se sillin për këtë. Po. Kurse çupën nuk e sollën do sepse duhej një pistar i familjes. Pra, në momentin që është ndaluar nga policia, ai nuk e vërtetonte dot që ishte daja dhe mbi të gjitha një fëmijë që nuk ka prokurën e nënës dhe babait të dalin nga territori i Shqipërisë, automatikisht do merret nga shërbimet sociale të atij vendi. Pra, shërbimi sociale, të themi, e mori përsipër vajzën, motrën tuaj, 8 vjeç. 8 vjeç. Daja erdhi në Shqipëri. Po, ardhi në Shqipëri daja, kurse vajza mbeti ande, kur na marrin në telefon mbas ca 2-3 javë, kështu na marrin në telefon. Edhe i thonë mamas time që shu tha, vajza tua e tha do përfundojnë në jetimore, tha, në shpinë e fëmijës. Si duhet të vish me patite, tha, ta marrësh. Tha, nuk vi do, tha, se pse nuk kam kushte, tha. Pra, ju ka njoftuar, le të themi, policia e Selanikut në nënën tuaj të ndjerë në atë kohë që vajza ndodhet këtu dhe mund të vi një nga prindi që ta marri. Po, edhe mamaja i tha që ne si kemi ato kushte, tha, të vim, ta marim, tha. Për andaj, tha, jam dakord, tha, që mund t'ja le shtetit andaj të vazhdoj, tha, jetën. Unë, tha, dua vetëm ka që ta të flasë. Shpirti saj e ka ditur sa ka vuajtur. Shpirti saj vajti në dhe, vetëm për atë. Vetëm për atë, sepse nga momenti që i ku ajo, babo cupa, kjo cupa i janë rikokën, do me thënë, vetëm cupa, që e përmeste. Jo se kishte këtu dhe, o babo, qarë bërna jo, këshu, babo, ashu. Vetëm cupa. Por, i dashur, Robert, ndoshta ti nuk do të flasësh për babain tënd, por ne gazetarët e teprojmë dhe me pyetje, kur se unë jam e sigur që nëna juaj ka thënë që vajza të rinë të mbaj shteti, të rinë jetimore, sepse e ka ditur se si i ka patur kushtet të Shqipëri. Po, kushtet ishin, unë po të them vetë, kushtet ishin keqe më keqe. Unë jam me mendimi që një njëri që ka zemrën e mirë, pa ofenduar e paragjykuar babain të në mënyrë absolute, njëri që ka zemrën e madhe, atje ku hanë 2, themi ne, hanë edhe 3. Si unë dje baba juaj kur... Se edhe këtë e anashkalova. Prapa ju i tha që ajtë të vend të marim, tha, do vete unë të marë prap, tha, të vete unë nga mali, tha, të vete të marë, tha, e ta si qupën, tha. Po nuk dueshe aju nuk dueshe se... Se nuk njifesh babaj? Nuk njifeshe si baba. Sigurisht, duesh o nëna juaj ose babaj sa i biologik? Biologik babaj. Mamaja po nuk i kishte ato kushtet, themi drejtë, nuk ishin kushtet për ta marë. Pasaj vendosi mamaja që mund të ale aty ta po vetëm duajnë diçka, që të flasë me atë. Mirë, Robert, ne do shkëputemi për një hapësirë reklamash dhe do vazhdojmë sërish bashkë bisedën për në treguar çfarë ndodhi në momentin kur motra juaj Dashamire përfundoi në jetimore, ajo pati kontakte me nënën e saj të ndjerë dhe më pas gjithçka u shkëput kontakti, por kalojmë në një këshill mjekësore dashumish dhe rikthehemi sërish bashkë live. Mirë, jemi rikthyer në studio për të vazhduar historinë e dhimbshme të ndjerës 41 vjeçare Majlinda Zenuni, e cila, le të themi, u largua nga kjo jetë me një peng të madh për të bijën e saj që përfundoi në një jetimore në Selanik të Greqisë. Robert, çfarë ndodhi më pas? Vajza përfundoi në jetimore, ajo ju telefononte? Po, telefononte se ne vinim në një shkollë që ishte shkollë me ndim.
mendim sociale, si, nuk e di. Edhe aty ne kishim drejtori, mamaja e kishte drejtorin, e kishte e njifte. Edhe ajo i tha do t'jap unë, tha numrin, tha, e të flasësh, tha. E ndimojnë në të vajnë ato, E ndimoj. Pasaj mirë të qupa, ishte qupa e detyruar të mirë të na ju, që të fliste me ne. Përdoni telefonin e këti drejtori, e qartë, po? Telefona kështu s'ka pasën ato, ishte shumë vështirë, edhe vinim në shpinë e këti ne fliste mamaja, me qupën. Me dashamirë. Me dashamirë. Fliste. Sa ishe mirë të një në java, po një në 4 dita fliste, vinte. Vini më mirë se mua, flisni. Kontaktet kanë qenë të rregullt, dhe çfarë tregonte motra? Shiko, nuk e di çfarë tregonte, sepse unë nuk e mora do një telefonin ta vija në vesh. Ti nuk fol asnjëherë? Jo, asnjëherë, vetëm e dëgjonja, vetëm në na fliste dhe qante. Kur fliste me të bijë? Fliste dhe qante, vetëm qante. Këto kontakte sa vazhduan? Këto vazhduan, pasaj se një 5 muaj, 4 muaj, nuk e di mirë, maksimumi 6 muaj, më shumë një. Do me thënë, le të themi, brënda vitit unë më kontaktet. Po, vitit 2000 ka qënë kur vajza mbëriti në Greqi, qëndroj 5 muaj, u kap nga policia daja, ajo përfundoj një jetimore, mbajtë dhe 4 muaj kontakte, le të themi fundi vitit 2000. Fundi vitit, po. Shkëputët kontaktet, po qëfar ndodhi? Pse i shkëputët kontaktet? Se ju kishit një numër telefoni? Kur ndroj jetë mamaja, na vi një fotografi në shpi. Jo, mamaja ka ndruar jetë në vitin 2004. Ju i shkëputët kontaktet me motrën për para se në natë viste? Shiko, që kur dish mamaja. Ndroj jetë mamaja, aty marruan çdo gjë. Pra, ju keni patur kontakte më shumë se një vit? Po. Nga vitin 2000 që ajo iku, dhe në vitin 2004, vajza ka pasur kontakte? Fundi 2004 së bese se do jetë... I qartë, pra afërsisht 4 vite keni patur kontakte. Dhe çfarë ndodhi, të më thënë, si humbët kontaktet? Arriti, iku mamaja, vdiq mamaja, nuk u flisnim në me, se... Ishte ajo që fliste dhe shkonte i merte në telefon? Po, vetëm fliste. Pasaj, unë nuk e dinja ku të vinja të flisnja, të vinja në ajo zdo më pranon të, se vetë maman... Ju keni qenë të vegjë? Të vegjë lishim, po njëri tjetër nuk u interesua me, edhe kështë mbeti këshu mbeti mbasdore, asë njeri nuk interesojshë me. Unë ardha pasaj në i mosh që kuptova shumë gjera, unë nisa mora rrugën për në emigrim. Për të bërë kërkime, do mi tërgosh të gjitha kërkime që ke bërë për motrën. Por në momentin që nëna u largua nga kjo jetë, pra ka qenë vitit 2004, ju humbët kontaktet me motrën dashamiren, sepse ishte e vetmja që telefononte të bijen. Ju dy vlezër, si jemi i madhi ti? Unë jam i madhi. Vllai tjetër që quhet, mos gaboj emri? Valtiano. A ish më i vogël se ju? Ju në atë kohë ishi të vegjël dhe nuk dini se si ta telefononit motrën dhe kështu u shkëputët kontaktet. Por pas vdekjes së nënës, më tregove që ajo solli një letër, një fotografi. Një fotografi dhe diçka të vogël për maman. Një dhurat. Ajo nuk e dinte që nëna i kishte vdekur. E mori, e kishte marrë vesh. Si e mori vesh? Nuk e di si e mori vesh, po që e di, e kishte marrë vesh ajo që mamaja tënde ka ndruar jetë. E kishim njoftuar? Edhe në son një fotografi në zarf, fotografinë e saj, edhe diçka për mamanë. Një dhurat për nënë e saj? Një dhurat për nënë. Pra, ti e ke parë imazhin e motrës në atë kohë? Unë, që aty e kam parë imazhin e motrës. Aty e fiksove, le të themi? Aty e kam fiksuar. Unë po ta shkoj kështu në një fare tash. Vetëm thjesht, më kam betur ajo që ka një nishanin këtu, është e zmerka, është kështu e... Ka një nishan? I ngjan në nënës? Nënës. Nënës të saj, nënës tuaj. Dhe ajo është fotoja, le themi, e parë dhe e vetme, që ti ke parë për imazhin e motrës. Vetëm ajo, as një foto tjetër. Por të pyes, kur ajo dërgoj këtë letrën, që do thot kishte brenda zarfit foton e saj, një dhuratë për nënën, kishte edhe një adres, gjë të cilën ju se keni ruajtur. Adresën e shtëpisë jetimore, sepse e ka nisur me post. Këtu duhet ti ishte ajo gjallë, nëna. Për t'i ruajtur këto? Për t'i ruajtur, ato kujtimet e të motrës. Se ne ishim shumë të vegjël. Për njëri tjetër nuk u kishte që të kujdesesh për ato, po nga momenti që iku mamaja... Nuk u ruajt asgjë. Ajo fotografi ka humbur, nuk e keni? Ka, ne s'kemi fotografi të mamas. Është e vetëmja foto? Kam brojtur e vetëmja foto, kjo është. Dhe është një foto pasaporte, e vogël? Edhe unë i kam bërë korniza këto. I kam bërë 2-3 korniza të mdhaja. Që i mba në murën e shpis? Që i mba në murën e shpis. S'kam asnjë foto tjetër. Në atë kohë kur nëna ndroi jetë, ka qenë martuar me babajin tuaj. Po.
I dashur Robert, e ke pyetur babajnë, ndoshta ai mund të di më shumë, si një i rritur, sigurisht ju keni qenë të vegjël. Shiko, nuk e kam pyetur fare. Por pse nuk e ke Nuk e kam pyetur, sepse nuk e marr atë guxim ta pyes. Nuk e kam marrë ndonjëherë atë guxim ta pyes, sepse po të ishin të saktë, nuk e çonin aty. Që letër je aty. Kur janë 2 le të bëhen 3. Në farë mënyrë ti bën fajtor edhe nënën dhe babajin. Tashi, që thuash se, ja, janë 33 vit djalë, unë kam nevoj për atë motrë. Unë e kërkoj një motrë edhe them, inshallah e gje, inshallah. Nuk dua asgjë, ti t'ja zhvirë zërin, ti jetë mirë, kaq, nuk dua asgjë. Pas vdekjes së nënës, ju jetuat me babajin? Po, me babajin jetuam. Sot jeton me babajin? Po, edhe sot e kësaj dite, me babajin. Por edhe sot e kësaj dite si se ke marrë guximin ta pyesësh? Ja, asnjë. E di ai që ti sot ka ardhur këtu dhe je në kërkim të motrës? Ata vetëm kur e shikojnë, se unë njeriu si them asgjë. Unë çdo gjë i marr vetë përsipër. Je i rritur, edhe vendos vetë, do ta vendos vetë. Mirë, i dashur Robert, jam e detyruar të shkëputem sërish dhe do vazhdojmë pjesën tjetër bashkë për të më treguar momentin kur ti u bëre në moshë madhore dhe vendose që unë do shkoj në Greqi, do shkoj në Selanik dhe do gjej motrën time. Kalojmë në reklama dhe rikthehemi. Kemi rikthyer në studio dhe mos ta humbasim kohën televizive. I dashur Robert, sa vjeç ishe kur u niste në Greqi për të kërkuar motrën? 22 vit, 23 vit, 23. Dhe më trego, u niste dhe mbrite në Selanik. Marr pasaportën këtu, s'kisha pasaportën. Më ndir pasaportën këtu, iki në Selanik. Po para se të vijen në Selanik, më thoshin njerëzit që jo të motra është në Follorin. Në Follorin, po. Nisem në Follorin, vetë në shkollën e edukimit aty, shtëpinë e fëmisë. Më takoj me drejtorin aty, më thotë, i them shushu, i thashun, kam ardhur, i thashun nga Shqipëria, kërkoj një motor, i thashun, kam një motor edhe nuk e gjej dot. Tha, jo, tha, nuk e shtu, tha, nuk u kemi femra, tha, do vesh, tha, në Selanik, tha. E qartë, a i bëri verifikimin dhe nuk ishte motra juaj dashamire, po. Vete nisem Selanikun, aty gjerësa ta gjenja unë, i dogja pasaportën. Iku pasaporta, se kalova më shumë se 3 muaj. Se nuk e gjenja ato. Se shkove në një qytet, së madh... Shkova në një qytet tjetër, gjuhë nuk dinja, çdo gjë, domethënë, vetëm... Dhe s'dija ku të trokisje, qartë, është e kuptueshme. Gjendë mirë, bravo, më ka ndihmuar një shqiptar aty që më ka drejtuar të vinja në ajo shkollë aty. Arrite në Selanik të gjeje shtëpi jetimore dhe të pyesje? Mbas 4 muajsh e kam gjetur unë këtë. Mbas 4 muajsh. Pra, pas 4 muajve qëndrim në Selanik, ti arrite të gjeje, le themi, gjurmë të motrës, se ku jetonte. Si arrite të gjeje? Shiko, ja të themun se i gjeta. Vajta në shpinën e fëmisë, aty më drejtojnë në një vend tjetër, prapë në Follorin këta. Më drejtojnë në Follorin. Të çonin nga një shtëpi fëmije në një shtëpi fëmije? Nga njëra në tjetra, nga që nuk deshin tip një informacione. Që në ky para kaq vite, unë ja tregojnë atë historinë. Logikisht, motra juaj në atë kohë ti ke qenë sa vjeç, më thënë, 23? 22 a 23 vit ka qenë. Ajo i bjetë ke qenë 20 e... Jo, më e madhe se mua ka qenë. 28, 29 vjeç. Më e madhe se mua. Ajo logikisht nuk ishte në shtëpi jetimore. Por ti kërkoje në çfarë shtëpie kishte qenë për të ndjekur gjurmë dhe të arrije. E qartë, ke bërë punë një gazetari. Nuk tipnin asnjë informacion. Edhe më drejtojnë mua prapa në të njëjtin vend, në Follorin. Vete prapë në Follorin. Po. Mua më dogjën kartat, pasaporta më dogjën. E iki unë shu pa në mënyrë ilegale. Ilegale. Një sakrifis që ja vlen, se ti po e bëje për motrën. Vetëm prapë më shkon ai mua, drejtori më thotë, më prapë ti këtu, po prapë këtu më dërguan. Më jep një kartë ai mua, më bën një kartë edhe bashkë me firmë, me vulë, çfarë ishte, nuk e mbaj më të mirë. Më thotë, "Ma do vesh në ky tha, do të japësh këtë kartë", tha. E vetëm unë nisem prapë aty. I thashun, urdhoi, thashun, kam vajtur aty, thashun, urdhoi, thashun, e ke me vullë, me firmë, shikoj mirë, thashun. Tha, në rregull, tha, e merri në telefon, i thot, ai drejtoi, tha, djalin, tha, çfarë duhet të bëj, tha. Mërshë juve nuk e kini, tha, drejtoi djalin, tha, ku duhet të shkoj. Ku duhet të vazhdoj kërkimet? Ata prap nuk më shpjeguan gjë mua.
Pra, le të themi që dhe pse shkove në 2 shtëpi jetimore, në Selanik dhe në Follorin. Dhe nuk arrite të zbuloje diçka për motrën se ku kishte jetuar. Por çfarë ndodhi më pas? Se ti je drejtove dhe konsullatës tonë aty në Selanik. Po, ju drejtova, po ajo ishte gjë e fundi që ju drejtova dhe ishte kështu rastësi. Po, dhe mund të ma tregosh. Kur mbas të kaluan 5 muaj, i kanë dhe hajde këte kaluan 5 muaj. Po. Edhe më shikon një komshie mua. Një komshia jote nga Korça? Nga Korça. Më merë ma në shtëpi, më ba në shtëpi, më tha ma përse kjo ardhë, tha, ja tregoj historinë kështu. Të shpje unë, tha, është njëra, tha, një Valbona, tha, në të ndimona, tha. Flasë për konsulatën? Në konsulatën. Që në atë vit, nuk e di kush ka qenë, kush e drejton në konsulatën tonë? Valbona ishte, po nuk... Po, zonja Valbona, po. Vete aty, unë i shpegojmë kësaj, kjo mbeti po më shkon të kështu, tha. Se i vla jeti, tha. Po e ka motrit e shumë. Si mund të beja shumë? Se e njifte? Ajo e njifte. Ishte në djeni, të fëmive shqiptarë? Po, të fëmive shqiptarë ajo e dinte. Ishin marrë nga institucionet aty, po? Edhe folëm 2-3 orë aty në zyrë me atë, merë dike në telefon kjo dhe i thotë të ka ardhur, tha, Filan Fisteku, tha. Të ka ardhur vlaj, tenta. Që i bitë këtë folur me motrën tuaj? Nuk e di me ka folur, se greqishte nuk e dija, po kuptova diçka që i thotë ka ardhur vlaj tuaj, tha. Po? Edhe ajo i thotë, ta shi për një moment, ta nuk vi do të, ta. Sepse jam shumë e ngarkuar, tha. Po thoi, tha, të vitë nesme, tha, në mëngjes, tha, edhe të takojmi. Në orën 10, të takojmi. Dhe ti ishe shumë afër takimit me motrën? O, a ishte rastësi fare, edhe thash në shqyqyrë, po, në një rastësi bëjnë çudira të sillin mrekullit. E mirë, zbrejsim e lam për të nesme, kur zbrejs poshë më ka policia. Ua, qa fati. Më ka policia se më këshin maruar, kështu të thash, 2 muaj, 3 muaj pa pashaport. Dhe ditën, orën që të shkojë të takoje motrën, ty të ka policia dhe si në Shqipëri. Po, para se të mësit në Shqipëri, më mbajtë brenda, në Burkanda. Dhe më pas, u këtheve në Korçë. Më merë në telefon kjo Valbona, zonja Valbona. Po, nga konsulata? Se më kërkovi kjo një qevitikatë familjare. Që të vërtetoj që ishte vlaj. Po, unë këtu e mora, kurse ande nuk e mora. Këtu e mora e ka me vete. Kurse ande nuk e mora do, se nuk e dinja. Edhe më thot mua, të dua, tha, një qevitikatë, tha, familjare, tha, që ta vërtetojmë, tha, që e vlaj saj, apo jo, tha. E qartë, është të kuptueshme kjo gjë, po? Në rregull, marrë babaj në telefonun, i them babaj të lutën, i ta shumë do më ndirësh një qevitikatë familjare. Dhe të manisësh me urgjent. Të manisësh urgjent. Në rregull, thaj, e beri favorin, vajti e nëzori, pa i kështë dërguar gabimisht. Ajo duhesh në Selanik, ajo kështë shua në Follorin. Ajo e sidhë prapë mbrapës. Pra, ti nuk u pajisë do të me atë certifikat, por dhe ti ishe pajisur me atë certifikat, ti prap motrën nuk e takojnë dhe do, sepse të kapi policia atë mëngjes që ti ishe më i lumë të rinë. Më i lumë të risha, dhe atit që ishe lumë të rova, atit në darkë më kapi policia. Dhe qëfar fati? Nuk, pasaj më vunë në expulsa ata që nuk mos e shkel Greqi. Edhe sot e kësaj dite kam edhe 10 vite të tjera që jam i padëshuruar në shtetin grek. E nuk jas i pari, jas i vetë. Nga shqiptarë që... Detyrimisht ta do ta marrë forcën, në guzimin do vete të flasë ku jemi sot. Dhe uroj që zëri jo të dëgjohet sot dhe të arrijë në gjurmët e motrës tonë Dashamira. Robert, përpara se të kalojnë një tjetër shkëputje të detyrueshme, në konsulat të treguan se ku jetonte, ishte në Selanik? Po, më tregovi. Që ishte në Selanik? Më tregovi. Ishte birësuar, jetonte në familje, apo... Kishte mbaruar shkollën aty, vazhdonte shkollën tamam rregullisht, kishte vajtu në i mosh 18 ditë, 18-23 nuk e mbaj me sa ka qenë, se janë shumë vite, nuk i mbaj me të mirë. Që kishte lënë jetimoren? Që kishte lënë jetimoren, vazhdonte ajo, kishte familjen vetë. Ishte martuar, në atë kohë që ke shkuar ti, a ka qenë rritur në moshë madhore. Ka qenë në moshë madhore. Dhe kishte krijuar familje. Kishte krijuar një familje dhe më thanë që ka një djalë, ka dhe një çup. Që je bërdaj. Ka sjell një 2 fëmijë. Nuk e di. Mirë, shkëputemi për hapësirën e fundit të dashur miq, do të kalojmë te Prostatoli, një suplement ushqimor i destinuar vetëm për popullatën e rritur mashkullore, dhe rikthehemi sërish të studio. Robert, jemi në fund dhe nuk do ta mbyll emisionin pa një mesazh që ti i drejtohesh motrës tënde. Ne do nisim kërkimet, e prezantuam për herë të parë dhe uroj të zbulojmë gjurmët e saj. Nëse ajo do të ndiqte, çfarë do i thoshe? Do t'i thosha që tash do t'i thosha, dua ta puth njerë, aty ku më ka thënë mama, ta puthësh mu në ballë, e ti thua që
të keni dashurin, të keni harmoninë, mos largoheni të jeni bashkë gjithmonë. Ta gjesh, ta puthësh në balë dhe të çosh amanetin e nënës. Amanetin e mamas. Dhe uroj të realizohet kjo gjë, do mbetemi bashkë në kontakt. Mirë të dashur miq, historinë e Robert Zenunit e kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme. Ju falenderoj që ndruat me mua deri në fund të programit. Ne bashkë do të takojmë sërish nesër. Ju e dini, Pajgjum vjen çdo ditë live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë mirupafshim.